Presidenti francez Emmanuel Macron emëroi Michel Barnier si kryeministër pothuajse 2 muaj pasi zgjedhjet e parakoshme në Francë përfunduan në bllokim politik. Barnier, 73 vjeç, është ish negociatori kryesor i Bashkimit Evropian për Brexit dhe ka udhëhequr bisedimet me qeverinë e Mbretërisë së Bashkuar mes viteve 2016 dhe 2019. Një veteran i Partisë së Krahut të Djathtë, ai ka pasur një karrierë të gjatë politike dhe ka mbajtur poste të ndryshme të larta, si në Francë ashtu dhe brenda BE-s. Ai tani do të duhet të formojë një qeveri, që do t'i duhet të mbijetojë një asambleje kombëtare të ndarë në tre bloqe të mëdha politike, pa asnjë në gjendje të formojë një shumicë të qartë. Ai do të pasojë Gabriel Attal, kryeministin më të ri të Francës, të cilin presidenti Macron emëroi për herë të parë kryeministër në fillim të vitit 2024. Zgjedhja e kryeministrit nga Macron ka shkaktuar tashmë pak kënaqësi brenda Frontit të Ri Popullor të Krahut të Majt, i cili fitoi shumicën e vendeve në zgjedhjet e parakoshme të korrikut. Barnier do të ketë sfidën e rëndësishme për të nxitur reformat dhe buxhetin e vitit 2025 përmes një parlamenti thellësisht të ndar, në një kohë kur Franca është nën presionin e Komisionit Evropian dhe tregjeve të bonove për të reduktuar deficitin e saj.